Sancione të ashpra ekonomike ndaj zotit Rakipi. Un besoj që duhet fokusohemi te lajmi mirë, që u sancionua vjedhja e zgjedhjeve, besoj që e pat, që një pjesë veçantë i dedikohej vjedhjes së zgjedhjeve në Tiranë dhe në Elbasan, që do të thotë që ka pasur një masakër zgjedhore. Ndërkohë që gjëja e dytë për mua është kur grupi strukturuar kriminal incineratorëve të shpallet në Ngrada, besoj do ketë fest. Ku